go, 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 go. Tick, tick, boom. A e mirë. Si ma bëre gjumin, kërë që unë t'ju zotë. Çfarë primë, çfarë primë? Ty të kara për pjesë me jetu me këta kafshët, po ti je rob i mirë. Lopatës. Jo, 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 jo. Jo, pra. Jo, më daj. Shi, ke plena do. Kjo tha, se isha edhe unë aty. S'kam thonë naj gjo që... Kjo tha në një mënyrë tjetër. I tha Estrit, po ta di familja jote, nuk të len familja jote të rrish me një gocë... Ta pa tjetër që e thënë, po. Po pra, nejse, unë nuk e di, unë ka dhe një shprehje, po kjo është për burrat, pra ne po ja u them ju, se ju një gocë është turp me ngju njeri këto gjona, Trim është ai që fal, jo ai që vret. Tani ku do me shku me këtë temë, unë nuk e di. Nuk du me shku askund. Po mbylle pra këtu. Kam parimin tim të jetës time, por me këtë vendosje që kam bë unë, unë nuk do të thotë që ty të kam hap front lufte, që ti më bëre mu këtë gjë dhe unë do të sulmoj ty çdo gjë. Mos ke merak. Jo. Nga këtu vazhdon çdo gjë. Kur nuk ka një pikë komunikimi ose një pikë harmonie, tani harrojeni këtë gjë. Për gjërat e siç thash, për gjërat e vujtshme, për gjërat e nevojshme. S'kam nevojë më për gjërat e vujtshme, më nuk është për gjynaf, as ti s'je për gjynaf. Më kupton. Jeni të dyja goca të rritura. Nëse ti, Mashallah. Gjërat e vujtshme, kuptimin gjynaf se si e merr ti. Po jo, po ashtu i bie. Tani njerëzit gjithë vujmë. O, nëse ti Po çfarë lidhje ka me çaj ti? Nëse ti vun, nuk ma zgat dorën, unë nuk të vi ty me të shnosh. Se ti s'e më shnosh mu. Ka i gangezë edhe limë. O zemra për zotin po. Se nuk ka dash me nxjerr veten e vet keq ai, a kupton? E provoj dje, atë për dje, ragu i keq, tash. Atë ditë i kam thonë unë, gabim të është si po kalon këtej. Mos me hadhë këtyne, thosh. Me hadhë këtyne. Po, po bash objekti ose mos ja varet është, asnjë ose unë për mos janë objekte. Në një lojë tjetër, lojë. Më thonë, në rrë që si, unë s'do të konsideru atë. Ai po... A se bëjnë shfaqe, a se bëjnë shfaqe, bëjnë me gjithë mend. Ai po më di, ai më duket sikur po plotëson lojën e asaj, e kupton? Do kisha dash me pa, a kupton se këto e marrin vetëm për skema, a kupton që bëjnë Një mërë unë, me të drejtën unë, unë nuk e di forcën tate 100%, po unë e di që forcë ke. Edhe nuk e vej në dyshim. Plako, problemi këtyne që duhen me sfumu gjonat. Deri në finale je pa frikë fare. S'ka lidhje fare. Jo, më mendimin tim po them. Po, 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 po s'ka lidhje, nuk e, nuk e kom atë pjesën. Jo, më po të them që sa e po. vlerësoj fuqinë tate. E di që, për shembull, ato rastin kur ishim te fakirët katër veta, Ato penalizimet i kanë hongër nga 90% nga provokimet e mia, më kupton? A je për me kënë? Duhet të bëj punë. Këtu a? Po. Jo, më s'presim. Po se sepse thotë ne marrin njani. Po, po për ashtu po. Po. Sej, sipër. Ja, nuk jam tipu unë që shkoj mu kap me dikën veç pse jam nominim. S'lun rol te unë nominimi. Po se me ndryshu unë për një ditë? Jo, më nëse... Po, po, më, më, momentit, bjen momentit, dhe s'të të kërkur shkur gjo. Thotë dikur diçka? Po, për ashtu po. Se i përsipër, mos e lër me kap. Jo, më s'ka shansa. Nuk po kam qef me kenë në rrezik ti. Po po, po të kuptoj. Qa të boha, të boha ty be. S'e kam farë problem. Gjithsesi nuk ka fundi boha, qa din. Jo, more, pasha zotën, a më beson që e di që ma merr menja, që nona jeme është ka lutet me dalë. E pasha që dit, e di që e lutet me dalë në. Se që fkeq tu? Jo, nuk është që më shen keq, por është hera parë që jemi da që shtë. Pa me jama majtë që ajo do të më mësu që... Edhe ta garantoj që ajo lutet me dalë në tonë. Be të thona në që... Lutu me pas në shëmjeti, jo me dalë. Se i thashë edhe Julli, se këto po ja bëjnë menjen Vallë, apo to? Qa po i bëjnë menjen vallë, Julli? Po shofim Jullin më të rrezikuar, po Julli është i pa pa. Po. Dhe? Po gjithë ideja është ato dy tjerët duhet me, ose jo e randi. Ndreja po thua, që duhet me dalë. Se s'ka thonë as si gjë. Veç ka fut njerëz në sherr. Edhe ai tjetri pastaj sidomos. Ai tjetri është po unë desha kokën kokën. Edhe Andueli është? Jo. Kush është tjetër? Randi, Andrea, ti, Ylli, tjetër? Ganiu. Ganiu. Po Ganiu në doja kokën kokë. Se di vallaj me qëndru Ganiu këtu loj. Antu i palu kufera Se prej nesër nëse s'jam kështu Hajde nona dhondrit, hajde. Prise Ketiza. Nona e dhondrit. Opa! Napoloni, hajde, Randi. Hajde, plak. Jepi kamerës me kokë. Kamera me keke. Orona, u po pjata? Apo e solle këtej? E. Fermer. Cezar. Agaj ka vendosur të realizoni një sfidë inteligjence. Ah. Ju duhet të ndaheni në dy grupe. Vetëm? Familja Dhondri, familja. Grupi një është Big Mama, Erandi, Elinara, Andueli, Ylli dhe Nur. Mm, këtu jemi ne? Okej? Grupi 2, Andrea, Casey, Frederik, Ester, Ron, Gani dhe Alba. Një, një fermer ka 17 pula dhe të gjitha përveç 9 ikin nga ferma. Sa pula i kanë mbetur? Në, bravo. Në. Po, në, mirë e thonë. Po të gjitha përveç Përveç 9 9 pula, përveç ikin nga se me ferma. 9 tjerat janë ikë. Kështu i bie. Një fermer ka 4 hambar dhe vendos të ndërtoj edhe 4 të tjerë. Sa hambar ka tani? 8. Edhe 4 të tjerë. Prit, po pra, ka, Katër, i ka e katër? 4. Po jo, e Jo, katër, ka më katër. Ku po shkon ty katër? Një fermer ka 4 hambar dhe vendos të ndërtoj edhe 4 të tjerë. Po. Sa hambar ka tani? Katër. 4 ka. 4. Ah, okay, vendos të Tani. ndërtoj. Okay. Akoma si ka ndërtu? Si si ishte edhe kjo? Prit. Një fermer ka 4 hambar dhe vendos të ndërtoj edhe 4 të tjerë. Sa hambar ka tani? 4. 4 aktual dhe 4 në plan. Nëse një fushë është 100 metra e gjatë dhe 50 metra e gjerë, sa metra është perimetri i saj? Perimetri i bie 100, apo jo, jo sipërfaqe. Një sekond. Po pra, po çfarë po bëj? Po. Perimetri. Perimetri, pra, perimetri është që i mbledh të gjitha. E pra mirë pra po. 150. 150. Okej, 150. Një, Jo, prit. Jo, 100 metra gjatë. Atëherë 100 metra e gjatë, fusha ka 200-që, 200 edhe 250-që, dhe 100 300 metra. 5000. 5000, 5 100 herë 50. 5 dylym. Si bie 5 100 herë 50 perimetri. Janë 3-0. 5000 metër katror. Dylymi ka 1000 metra. 5000 metër katror. Sa Dëgjo perimetrin. 100 metra e gjatë, 50 metra e gjerë, 5000 metër 2-0, katror. 0 bëjnë 3-0, edhe 5000 numri 5000 metër katror. Mi. Mos i shihni, apo Pra niso janë, që? Njëjtë janë gati. Jo, si e na. Okej, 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 s'ka lidhje, është ashtu e kena. Pa. Nëse një fushë është 100 metra e gjatë dhe 50 metra e gjerë, sa metra është perimetri i saj? 5000 metër katror. 300. S'ka gjë uluni, s'ka mbaruar. Kush është e sakta? Po ju dëgjon Agaj. E sakta, e sakta është 300 metra. Ah, për Merre, merre, merre. Fermer. Po. Grupi humbës i sfidës së inteligjencës duhet të ruaj flakën e ndezur nga Agaj. Do ndaheni në tre grupe. Ku e të të macën e të... E të të macën. Ej, e të të macën bëshuj herë. Kupi, kupi. Pasha zotën po. Unë s'të them dot ty, unë të them vetëm kaq kur, kur ke mundësi të shfaqësh veten tënde në mënyrat më të mira. Bëje, shfaqe, sepse është një lloj mënyre më e bukur dhe e pastër, sidomos në të tillë format që është i shikuar nga shumë e shumë njerëz, dhe mos ta tregosh veten tënde në mënyrën më të mirë, e kupton? Se edhe kryefermerllëkun që unë të thash zero dhe e dhash, nuk e dhash fare se ti e ktheve atje, the që e, e kanë inatë personale. Për atë zotin inat personal nuk kam fare unë, hiç me, me ty, Po ti por, ke bë punët, flisja për shumicën. por, Ti prapë se prapë i ke bërë gjërat. por, unë i kam bërë sepse nuk rri dot në pisllak, e kupton? Po, E pra se realisht ajo është. Ajo që dua të them unë, ajo që dua të them unë që them që të, të shfaqesh anën tënde më të mirë, kur dikujt i jepet një detyrë, siç ishte Frederiku, siç ishte Andueli, siç ishte prapë Frederiku, duhet ta bësh atë se aty tregon dhe pak në një farë mënyre bashkëpunimin tënd kundrejt midis njerëzve që bashkëjeton. Andrea, ti bire ke, ama ti nuk ke qenë tamam fiks prezent për ta ditë si ka qenë situata. Po jo, unë kam jetuar te njëshi, në fakt se kam parë. Po unë aty kam qenë në Alba, ti je ngritur, ti ke bërë punë, po ke bërë punë të panevojshme. Pra, nëse ty të ka ardhë ka thirrë fermeri në orën 8. Po, nëse të ka ardhë ka thirrë fermeri në orën 8. Ti je ngritur në orën, mbasi kanë ardhë të tjerët nga punët. E kupton? Ka pas 2-3 raste te secili, po e vërtet se kam pas gjërat e mia. Në jetë, njeriu po t'jetë all in në atë që është, edhe sikur t'jetë njeri shumë i keq me shpirt keq, mjafton që është origjinal dhe ka për të vazhdu shumë përpara. A e shikon si ndihmë për veten tënde Limin në lojë? Për lojën? Po, po, në lojë flas. Po. Jo, kështu në ndjenjë, se ndjenjë. Limin si ndihmë në lojë, jo, nuk e shoh kuptimin që për të vazhdu drejt finales në po, këtë aspekt e ke? Drejt finales, po të, të për shembull të, të bëj diçka të flas, të dalë mbrojtje kundër dikujt për ty, e, e, e shikon? Nuk e di se si do të jetë tani raporti i dashur e dashur, se unë personalisht e ndjej veten përgjegjëse që rasti ndodh diçka që s'ka lidhje me mu, mhm. unë patjetër që përfshihem. Dhe besoj se do të përfshihet edhe ai se fund ditës kjo ndodh kur lidhesh me dikë. A ndihmon drejt finales këtë gjë nuk e di. Basës nuk pja kuptoj lojën, halo. Basta s'po bën lojë. Thjesht po ruan Fytyrën, e fytyrën e vet. Do me u duk jashtë si një njeri që është i matur, po. edhe nuk nuk fut hundët të tjerët, po. ndërkohë që po e bën. mësu tjerët. Po, edhe do me u tregu ai njeriu kështu Më pozitivi, më i drejti, më... Ma e pa këtu. Mos u tut kështu, mos e qit krejt. Yes, që të pushtë. Po kjo... Këtej është bo kështu si hi. Edhe këne u bo hi, vëlla. Se kena muhabet bëllë me bu në ditë kryet. Mëse të prej. Mëse prek. Kan. Mëse prek, ja. Kan, kan. Këtë, mëse prek, se kur e prek, i kërës, aja, bum. Ja, ja, s'e prek. Vibrato, ja. Nale se na, nale se na të ranë uve. Edhe këpë një të gjinja pas kanë lujtë. Në të lëtojnë, alo? U kryu a shpirt. Jo, jo, që tha? Mos, mos. Po, u kryu loja, shka një flani. Mirëmëngjesi njerëz të mirë. Ja, peqesim, peqesim qëtu se kom e kusi të një bari në nena. Bravi. Prit, bro. Ashtë, apo? Dire ashtë. Hajde, bro, shtet. Dirë qja, bos. Kafe, kafe. Këllë më shkur. Hajde të më. Dil me dil, dil, dil. Dilni sot si ditë më të lushme. Le, do kërcem. S'më intereso fare, nuk balat, do kërcem. Dalë fshi durën. Mos s'ka problem, fshi në bluzën time. Të do i laj këto. Për kulu! E kena ndjek dje aty me kongë popullore, o zot! Po, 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 po. Ne ju dum shumë, na falni, po? Logu! Kishit ik pa leje nga shtëpia. Qa ka? Morët vesh? Qa ka? A morët vesh? Na falni që ju bëm me vrapu. Aju, dëgjon rregull. Tashi, hani, pini, flini, dhe kur vim mas dite. Hajdeni. Hajde. E ne silluni mirë me njëri tjetrin, mos leni inom. Se jeni bo ma keq se njerëzit jeni bo. Çik ma me, kur thot tjetri këtu, këtu, kshu, kshu. Po jem tu këtë shportën në vezë, ë? More vesh ti, qa bo? Nga ma fi merë që... Hajde, ra. Kujdes ka lamojt lale. Provoj që atë Hajde. qinë që të musha me vejzë. Pse kjo, pse aj, detaje pa lidhje. Unë kaloj aty, i hapin me qëllim ekstra muhabetet, njëra s'pastron, ti pastron shumë mirë. Kjo Don me të nxjerr keq ty, më zemra këtë, lidhje, atë ama nuk e di, po mundohet pak të me gjëra ta marrë. Me ty, ta dy. Pa lidhje, Ti e di që më don, nuk e di. ti e di që më don. Gjithë shpinë, gjithë jetë, llafe, nuk merren me gjë konkrete. Nuk Jo, baby, shumë je okej. Me vërtet e kam, nuk Edhe unë me vërtet e kam. nuk mundem. As tepër. Arrojo me ty! Rak të tak, të tak. Ra ta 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 ta, këta, këta, këta janë këngë. Oh! Iiii! Adita! Brava! O, ande, lopa! O, unë betëm po mëri. Zhire, zhire, ka... Hapa! Jemi zak! Opa, që pa, a gjuze, a gjuze. Mami im kujtohet. Ajo është. Po, se kisha në këtë që. Se turni ishin. A, një që të më keqin pak. I treti, në mirë se s'ka që qenë. Tu më e zjarë. Ti si nuk e delja si budall. Tarara. Gjenjë, i ka shlu budall në varë dhe... Se të mi vete të Për zotin vetëm sikur vim, vetëm vërdall, vetëm e i pa gjithë detajet, më kap të gjithë detajet, sinqerisht e kam. Punë kanë ata. Edhe më lodh pak. Okej. Më lodh pak si shumë. Okej. S'kam ner, s'kam më nerva. Non stop zënka me qëllim, debate me qëllim, sa e bëjnë. E cetohet disa zënkave ti për shembull? Si? Ama unë kur e bëj, e ndjej për ta bë. Jo pastaj qeshi sikur se kam ndje për ta bë debatin, e kupton? Ndërsa këtu vazhdimisht vim për mbrapa, që me të kap detaje me i bë debate të mëdhaja, dhe pastaj qeshin, domethënë kuptohet që me plan e bëjnë debatin, jo se e ndjejnë për ta bë. Nuk po flas me gjithë, po flas për disa persona konkret që po ndodh. Aron. Po dukesh, bro. Ha? Shumë mërzit, shumë po dukesh diçka. Jo, se mërzit, thjesht është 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 mërzit Alba thonë, do ja unë atë gjendje. Aha, okay, okay. Ti pas ndaj butën Alba. S'kam nerva. Po çfarë më? Po çfarë si nerva? Për gjithë këtë gjë këtu. Duke lënë lojën. S'është e vërtetë. Jo, Del edhe vjen edhe me ne kur s'është Alba, kur vjen Alba është me Albën. Ja është për falje, është për falje. Më fal, më fal më ti. Kur ne ne vim, ne kur s'është Alba vjen edhe me ne, kur vjen Alba shkon me Albën. pra. Nuk është e drejtë. Sa ti mua? Pra ne rezultojmë them që duhet të heqim nga grupi, të kemi nga grupi thonë. Po pra. Folëm, folëm, folëm prap, hyrin djathtë, dolin të majtë. Po nuk të, shi ça ndodh pra, bën muhabet edhe Bëjnë këshu, a kupton sikur se s'ka më nerva asnjë. Kanë ikë nervat. Po jo mërë se që unë rri këtu, shkoj atje, ha, dyftyrshe. Po. Po pse mua? Për qa dyftyrshe, më zonë rri me kënd du. Ja pyta Albën, s'je në grupin tonë tash o vlla, të bëj muhabet. O bo e madhe pse unë të kërkova falje ty. Unë e ndjej më të kërku falje, e kërkova falje dhe familjes që keni ju më. Po pse e bën të madhe? E bën të madhe më? Edhe fjalët kanë nxjerrë si rob dobët apo? Se ke kërku falje apo? Se ma merr mendja që kështu mund të ketë ngacmuar. Po, zemra s'ka lidhje, ai ka parë dhe Big Mama, ka kanë. qetësuar ujrat, le të themi me Albën. Po. Dje po i thoshte merr buka dhe buka kupton, krejt normal. Pse më u sjell si kafshët po pa lidhje? Jo për të tua Gjeste fjalë Kur ti pranë meje Më qëndroje E kundërta ndodhi ke la Ato ditë dimri të jetës sime Gjithmonë gëzimet ndanim bashkë Përse më ike më braktise A ke la pjatën? Pjatën tonë. Po të kesh oreks. A, të është më qenë. Më fal, unë tani erdha ta bukë, ti tani kujtove një gjë që kemi tre ditë që kemi diskutuar dhe të kërkova dhe ndjesë. Nuk e di pse po e zgjat këtë muhabet, më dua ta kuptoj. Unë kam bërë aksident si di, po unë prapë kam humor. Ai këto këngë të para, po këte në ka Elinara. O Elinara. Këto këngë të para, para, para. Po këndojmë saj Elinara. Elinara, o Elinara. Nuk po i vem në notën 4 Jo, jo, notën 4, notën 4 Po e mbajmë gjithmonë me hatër Ne me hatër, ne me hatër Sa na thu për... kam një fik Kam një fik E ka ditëlindjen tash 5 dit 5 dit, 5 dit 5 dit, për nat 5 dit, për nat 5 dit I thoni gjysë shekullit e nuk është pak Pak Nuk është pak. Nuk është pak, nuk është pak. Shumë letë këndohet për të plak me marak, me marak, me marak. O miku im, çfarë na thua ti për Big Nenjën? O miku im, çfarë na thua ti për Big Nenjën, për Big Nenjën. Na shkatërroj O na shkatërroj Me petlla me bojë Petlla me bojë Na shkatërroj Na shkatërroj Na Me petlla me bojë Me bojë Me bojë Me bojë E kështu dëshironi Au Afër i rrit veç rroni Veç rroni Veç rroni Rroni Veç rroni Mushi me e gjetë Kush është tu i fjetë Ashtu flet ky Gania Oh, oh, Tu bo gati me shku te shpia Shku te shpia, shku te shpia Shku te shpia Ky Gania Në po thonë gjana të reja Eja, eja. Po me shku Gania te shpia Qeshe dhjet Andrea Dhjet Andrea, dhjet Andrea Dhjet Andrea Andrea A mujshi me e gjetë Me e gjetë, me e gjetë Kush tjetër ashtë në këtë orë tu i fjetë Kush ashtë tu i fjetë Ashtë tu i fjetë O unë merhumi E kam pakzu me mis gjumi O mis gjumi, o mis gjumi, o mis gjumi, qau! Ta nuk, e hiq nuk është mërzi E, se është mërzi Flen pak gjumë se don me u rrit O, do me u rrit Ka nevoj, ka nevoj me u rrit Mirë se erdhët në podcastin Gëzuar, Gëzuar. Shqip fola, shqip s'kuptona. Që mund vinte këtu. Si ishte? Shqip flasim, Shqip folna, shqip s'kuptona. Shqip, shqip flasim, shqip s'kupton. Po. U marrë vesh? Okej, një gjë që u marrë vesh. Morëm vesh për një, hajde. Mirë se na erdhe Nuri, mirë se ju gjeta. Është kënaqësi për ne prezenca jote. Sidomos për mua që je shoqja ime në këtë ditë. Shkurt e shqip. Çfarë të pengon ty në fermën VIP? Nga eksperienca në fermë? Në fermën VIP më pengojnë ato intrigat, xheloziat mes një tjetrit, gënjeshtrat, thashethemet, edhe duhet ta mendojmë që është një eksperiencë aq e bukur që s'vjen më dhe duhet ta shijojmë. Mm. Kë do do një person te Fakiri, qoftë edhe... Që e ndje vete që do ishte sfidë, apo çfarë aspekti e din ti? Okej, Andrejn kisha dashtë të m'ja qitë fytyrën edhe ma më pas se aty ja kom nxjerrë fytyrën, edhe kështu që kisha dashtë ta la. Shuje budallit. Drejt, mos i tikë një. Halli ju bëfë kjo vëzë në dhejtë. Kishe tu ti tu ti ato, tu ta për vetë. Unë e pa! To you, happy birthday to you, happy birthday to us, happy birthday to you. Birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to us, happy birthday to you. Para minuta. Sardelet natën. Një!